Ndërkohë që duhet na fali shkelit e ligjit çdo ditë, prandaj ka zyrën e kryepriftit, por ka ndodhur ai pendimi nga shkelit e ligjit që ti të marrësh dhuratën e frymës shenjtë, ka ndodhur që ti e ke vendosur në zemrën tënde të mos e shkelësh ligjin, që duhet të reflektojë me veprim, masandaj në ujë kur të pagëzohesh për pagëzimin e vërtetës siç Bibla thotë, dhe masandaj për shkak të zyrës së kryeprifërisë që Mesia Jeshua ka, ti mund të shkosh në fronin e hirit çdo ditë kur të ndodh që shkel ligjin e tij, sepse Mesia qëndron në të djathën e Atit Jahue për atë zyre që ai e fitovi në Hebrejnë të 5. Por ai rrëfimi i shkeljeve të ligjit masandaj neve apo ja e themi përciptazi, ja kur të shkel kur të shkel, kur të mëkatoj themi, jo kur të shkel, nuk japim po të japim kuptueshmëri fjalëve. Wow, masandaj unë kur të mëkatoj, unë doja të them më fal nga mëkat, kaq. Por çfarë është mëkati? Kjo shkelje e ligjit. Ke shkelu ligjin për këto 10-20 vjetët e fundit, 5 vjetët e fundit. Nuk du ta bësh më. Sepse ata mësuesit që pam pak më përpara, ata mësuesit e portokallisë, Portokallia, ka plot portokalli, ja të shikojmë Portokallia, ja ku ke portokallinë. Mësuesit e portokallisë, e palishmërisë, të kanë thënë, kur ti dhe unë u ndodhëm në këtë ambient, ndodhëm, por nuk do të qëndrosh atje, sepse po qëndrove atje, vazhdon mos andaj diçka që nuk është e mirë në jetën tënde. E shikon në fund. Mateu 7. Zbulesa 22 po mbaron Bibla. Ja ku e ke palishmërinë. Duan të dim neve për sabatet e Atit, për festat e Tija. Ndërkohë Mesia thotë në Zekaria 14, thotë, kur të zbresin në malin e ullinjve, do mbahet festat e çadra e tabernakullve, kasolleve e quajtura, që është një nga festat e Levitikut 23, festa e ligjit. Apo e normal që kemi hequr Mesian e 1000 vjeçarit, sepse ka plot që as besojnë fare 1000 vjeçari. Po çfarë, di çfarë 1000 vjeçari është si një koncept kështu, por jo se do jetë realisht. E di çfarë, ai tempulli nuk ka më që ato tempuj që do ndërtojnë 1000 vjeçarin, që thotë Ezekieli, thotë jo, që janë ato gjëra në Ezekiel 40-48 kapitujt, jo. Ato ishin thjesht gjëra që u than atje, por janë 8 kapituj, por nuk kemi të bëjmë fare me ato gjëra. Ato janë gjëra simbolike. Simbolike i thonë të tëra sot, simbolike. Mëkati është simbolik, mësandaj normale është simbolik edhe kaq. Ngelet simbolik. Ndërkohë zyra e tij flet volum. Flet volum në jetën tonë. Flet volum dhe ja të shikojmë volumin më madh, mësandaj që jepnin përgjigje dikujt, sepse na duhet një përgjigje dhe e dham përgjigje dhe po japim përgjigje për atë punë Ati na ka përcaktuar. Para përcaktuar në barkun e nënës time. Që të japim përgjigje të shpresës që ndodhet në zemrën time. Sepse kur unë masandaj hodha këtë varg dhe të dërgova këtë varg, masandaj po jo tani unë nuk do dëgjoj më, ja online nuk dëgjoj më, unë tani vendosa në këto 10 sekondat sa po hodh Isaia 66 në mesazh, masandaj jo, unë tani nuk dëgjoj më. Unë s'kam të bëj me këto gjërat e online. Ndërkohë unë vajtoj që kur ishe këtuja para 5 vjetësh, sepse ju njoh më mirë se që njeni veten tuaj. Si në Korçë, apo si në Boskopoj, apo në Lezhë, apo në Amerikë, në Francë, në Spanjë, në Kosovë, në Greqi, në Itali, në Belgjikë, në Amerikë, si që thash. Qelli ri toka re. Ka ardhur gjë? Jo. Përse Ati thotë që do mbahen sabatet e Tija për të adhuruar atë? Do të ndodhë që nga një muaj i ri, e ke hena, nuk është hena realisht, është muaj, nga anglisht moon merr fjala month, ka përjardhjen nga moon fjala month nga anglishtja, do të thotë muaj. Nga një muaj i ri në tjetrin ka fjalën ditën e parë të sezonit, janë 4, si thua, ditë e para të muajit të ri. Që Ati ka thënë për të kujtuar. Njëra prej tyre është viti i ri, që sapo ishte në 25-ën të muajit të tretë të pagan, por është muaji i parë për neve. Në fillim
kur merr lulëzim çdo gjë në pranverë fillon viti i ri, jo në mes të dimrit. Prandaj ka sinjale që ti do t'i marrësh. Janë këto gjëra viti i ri fillon ka në mes të po është Janusi, është janari, është Janusi, është demoni me dy koka që adhuroheshin në Romë. Prandaj ata të Romës të dhanë shumë gjëra. Të dhanë shumë gjëra siç e shikon ti në të djathtën këtu, që ja dhanë portokallisë më së ndaj. Ndërkohë Ati thotë që sabatet e tia do mbahen. Nga një sabat në tjetrën çdo miq do bjerë në gjunjë përpara meje. Nuk ka shkoja urtësisë që ne të largohemi nga palishmëria. Ndërkohë sabati është në Isaia 56 është një nga elementët, thotë, që nuk duhet përdosur për të hyrë në malin e shenjtë. Isaia 56, 10 vargjet e para. Lum njeriu që bën kështu, që nuk përdos sabatin tim, që do marrë një emër dhe një banesë të përjetshëm, që thot këtu emri tuaj do të jetë i qëndrueshëm përpara meje, siç janë normal, siç janë qielli i ri toka e re, dhe emri tuaj thot e ka fjalën që do të jenë të qëndrueshëm, si qejtë, si sabatet dhe emri juaj. Konteksti. Në ato sabate ne do të adhurojmë Atin, sepse në qiell po mbahen sabatet, festat e tia. Se kur Ati tha që në fillim që sabati është zënë për njeriu dhe krijovi për ne, e veçovi për ne, që në Zanafilla 2:3, nuk tha Ati masandaj që tani ndryshova rrjedhën e komplet krijimit, komplet masandaj të çdo strukture në qiell, e ndryshova tani, dhe tani nuk dihet çfarë është dita e veçuar, nuk dihet, po tash ti ec me mendjen tënde, kështu tha Ati. Ndërkohë ai po thotë që nga një herë re, nga një muaj i ri në tjetrën, nga një sabat në tjetrën, do mbahen. Ky është 1000 vjeçari, qielli i ri toka e re. Lutemi Atit. Po flet për agjerimin, mos u bëni thot kur të agjeroni, mos u tregoni nga të tjerë thot si të pikulluar, si hipokritët që shfrytëzojnë thot to gjëra për të treguar njerëzve, shikoj unë po agjeroj, prandaj jam kështu ja. Ja, shikon ti sepse unë nuk kam fuqi sepse po agjeroj. Po pse t'ia thuash njerëzve? Morë shpërblimin për njerëzve, tati. E merre shpërblimin për tyre. Kur agjeron, thot çfarë? Ti thot vajose kokën, thot laju, rrugulloju, thot mos e shikojnë fare që po agjeron, thot. Me qëllim që tu mos u tregosh njerëzve që ti po agjeron, por Ati që në këtë rast po ja bën për Atin në fshehësi, dhe aty që shikon në fshehësi do t'japësh shpërblimin publikisht për atë agjerimin që more. Por tha ki kujdes, thot mos e heq ligjin se lutja tha në atë agjerim, thot nuk dëgjohet, thot ki kujdes, thot sepse po e ktheve veshin që ti mos dëgjuash ligjin, ajo lutja në atë agjerim, nuk dëgjohet. Pastaj ka fjalën, mos mblidhni se thesare për veten mbi tokë, ku brenja dhe brenjë tenja, thot ndryshku, vjedh si shpërthejnë dhe vjedhin, thot, përkundrazi mblidhni për vete thesare në qiell. Thesare kishte fjalën frymërore, me çfarë? Me zbatimin fillimisht personal të ligjit të Atit duke besuar tek Mesia. Masandaj thot në atë ligjin janë shkruar shumë gjëra që ti duhet të bësh për mua dhe do bësh edhe për tjetrin, për të afërmin tënd. Dhe këto janë thesaret thot që ti do grumbullosh aty në qiell thot, ku as tenja thot, as ndryshku nuk prishin dhe nuk as vjedhsi nuk shpërthejnë, nuk i vjedhin këto gjëra thot, janë të qëndrueshme për jetë. Prandaj neve do kalojmë në atë zjarrin normal të Mesias, në ato sytë e zjarrit kur vjen ai, dhe do skanoj çdo shkelje të ligjit që masandaj kur njëri që është në beslidhje ka ndaluar së shkelju ligjin dhe po mundohet që të ngulmojë në ligjin e përsosur të lirisë dhe do bëj veprat e ligjit, ato veprat e ligjit që ne do bëjmë do skanohen për të marrë masandaj shpërblimin. Nëse janë bërë ato veprat e ligjit të duken nga njerëzit, janë bërë masandaj për të qenë në fshehësi me Atin, me një zemër të sinqertë, atëherë do marrësh
shpërblimin. E thot, sepse ku është tesari juaj, aty do jetë edhe zemra juaj. Çfarë praktikoni jetën tënde, aty është zemra tënde. Ti mund ta drejtosh zemrën tënde në çdo moment. Dhe që thot ta drejtosh. Vëlla, që të jetë e nesërmja, të jetë vetëm e nesërmja. E shkelur. Që nesër ti të ndalosh, por duhet të bësh përgatitje. Ke bërë përgatitje? Këto janë përgatitje tona që të dim ku është zemra jonë. Nëse zemra jonë është gjikundi tjetër, duke shikuar realitetin më së miri, atëherë ne nuk duhet të vazhdojmë atë rrugë. Po bëjmë përgatitje, është mundësia, lutesh, kërkon Atit që do hapi rrugën dhe ndoshta për bashkëdhetarët, që masandaj ne nuk shkelim sabatin. Nuk marrim atë lekun e njollosur, sepse ai lek të vjen prej Babilonisë, nuk është i pëlqyer për para Atit, sepse ka shumë lek që gumullojnë të palishmit, apo jo? Mos ndoshta vjen për Atit? Satani tha, ja ku i ke? Të tëra lavdinë, tha, i tha, Mesias tha, mi ka dhënë, tha Adami, tha, shikoj, tha. Unë mund t'i jap ty nëse bie në gjunjë përpara meje. Okej, nëse bie në gjunjë përpara meje. Tani, ti përke do biesh në gjunjë? Ndërkohë këtu është për të rënë në gjunjë përpara Atit, ta lavdërojmë me ecjen tonë duke praktikuar urdhërimet e atij ligjit, që disa prej tyre po t'i shpreh. Dhe ka volum në profetët e tjerë, mazandaj dhe Mesia vetë, që shpreh dhe praktikat e tjera në atë 1000 vjeçarin. Ta thot në Luka 22, do mbahet Pashka, që është e përjetshme. Do mbahet sabatet e tija, do mbahet festa e çadrave, që është në ligjin e Atit. Zakaria 14, ta thot kur Mesia do vijë në malin e ullinjve. Por atë pyetje që unë po bëja, ti përke do biesh në gjunjë, sepse duke shkelur ligjin ne bijem në gjunjë nga joshja e Satanit, që na vjen masandaj në frikën tonë apo në situatën ku ishe, por vëlla motë duhet të ndryshosh personin, në këtë rast entitetin, hyninë që po bie në gjunjë përpara tia. Sepse vëlla e ka thënë, kur një person investon realisht dhe pozicionohet me zemër realisht ndaj Atit Jahwe për të adhuruar në ecjen tonë, në praktikën tonë, që kështu nuk shkelim ligjin e tij, ti e bën, nuk është e vështirë. Ati do nderoj, do hapi hir, thot në Fjalët e Urta 3, do japi hir, thot. Fjalët e Urta 3, do japi hir. Kur neve marrim në zemrën tonë që të mos harrojmë urdhrimet e tija, e biles thot, jo vetëm do gjesh hir, thot, në sytë e mi dhe të njerëzve, por vitet të gjata, jetë dhe paqe do të shtohen. Vite, jetë, paqeje, të gjata. Kjo fjala këtu, ditë të gjata, shumë njerëz nuk e kuptojnë, po flet për përjesinë. Fjalët e Urta janë profetike. Pastaj tregon prapë rrugën tonë derisa të arrijmë ato ditët e gjata, që psalmi ne të njenë prapë është profetik për kush banon, kush ecën në urdhrimet e atij ligjit, nuk mëkaton, qëndron me Atin, të mbron, derisa e t'japi ditët e gjata, jetë dhe paqe. Në vargu i fundit, psalmi 91. Dhe tregon masan në më vonë, mirësia, thot, ime, thot, do të ketë ndaluar, thot, së shkelu ligjin, dhe shpenduar, thot, vërteta atij ligjit, thot, ti do ta lidhësh, thot, në zemrën tënde, rreth qafës tënde, do t'i shkruash ato urdhërimet, ato mësimet e mia, thot, në zemrën tënde, në tabletën e zemrës tënde. Dhe kështu, basi kesh bërë këtë, do gjesh hir dhe arsye në sytë e Atit Elohim, në sytë e Zotit dhe të njerëzve. Sepse ti do të kesh besim të plotë tek Zoti Jahwe me gjithë zemër. Shikoj urdhrimet, besimin. Urdhrimet, besimin ka qenë tërë struktura në tërë Biblën. Prandaj shikon në Zbulesa 14:12, urdhrimet, besimin në tërë Biblën. Kështu refuzon Satanin, bishën, figurën, damkën, shenjën e të ligut që është frymërore, që shumë portokalli e kanë sot. Do
ti dhe unë nuk mbështetemi në gjykimin tonë, po gjykimin e sjell ligji i Atit. Në qoftë se neve po ecim drejt apo jo. Që neve e pranuar në çdo lloj mënyre tona, në rrugët tona. Rrugët janë praktika, sjellja jonë. Dhe kështu ku neve pranojmë urdhrimet e atij ligjit, i zbatojmë me gjithë zemër në Ati, duke pasur besim, atëre ai drejton çdo ditë, sepse ligji i tij është dritë dhe është llambë në këmbën tonë dhe është dritë në shtegun tonë, në shtigjet tona, në fëmijët tanë, ku ne mësojmë. Çfarë do të mësojmë? Palishmërinë. Ky Jezusi katolik ortodoks i Greqisë, Italisë, të do kaq. Dhe hajde, ndiqe këtu super librin, dhe jemi në rregull. Vërtet? Kaq? Ja të vështatesh aty, ndiqe ateja. Janë pemët, është Janusi, janë të tëra këto, ata janë besimtarë. Besimtarë, dhe demonët besojnë dhe dridhen, dhe ata besojnë dhe dridhen. Por nuk zbatojnë urdhrimet dhe ligjet e Atit. Drita e trupit është syri. Do të thënë, çfarë shikon në këtë rast është çfarë ke drita apo jo, se po shikove diçka, ta zëm këtu po flet për shikimin, po flet për epshin, po flet për shikimin e çfarë mësime ndjek në të njëjtën kohë. Çfarë po shikon thot? Sepse thot drita e trupit është syri. Më thënë, nga syri është një portë, dhe më thënë është një portë, një hyrje. Me anë të syrit, hyjnë shumë gjëra brenda në trupin, njollosin trupin. Dhe me anë të mësandaj berjes, mësandaj qeshdora. Por në qoftë se syri ju të është i pastër, në qoftë se ti nuk shikoni moralitetin, nuk shikoni veshjet, si që janë sot do të bëjmë mësimin në herën tjetër. Në qoftë se ti nuk merr pjesë në këto epshe, në këto kënaqësira, sepse Eva si tha, Eva e pa që fruti ishte i mirë për ta dëshiruar, ajo e pa. Tani, kur neve shikojmë diçka që mësandaj nuk është në urdhrimet e Atit, në ligjin e Tij, është në shkelje ajo situatë. Ki kujdes. Sepse syri tonë mund të shikojë, mund ta gjykojmë në situatën për momentin, dhe pastaj Ati nuk shikon, ai ka mbyllur sytë për 12 vjet në Shqipëri dhe ndërkohë populli tonë vuan dhe goditet çdo ditë nga farisejnë që du të ishin penduar nga shkelit e ligjit për të marrë dhuratën e frymës së shenjtë. Prandaj ata nuk e kanë frymën e shenjtë, sepse fryma e shenjtë nuk vjen që ti dhe unë të ecim në palishmëri. Fryma e shenjtë nuk vjen që ti dhe unë të shkelim ligjin dhe të blasfemojmë emrin e Atit. Ti këtë gjë do ta kesh kuptuar. Se fryma e shenjtë nuk ka të bëjë fare me të pabesët. Por është vetëm fryma e të ligut që braktis ligjin, dhe të pabesët janë me të ligun. Të pabesët blasfemojnë emrin e Atit Jahve. Konceptet të thjeshta. E kam kthyer, po ta heqësh këtë çën, okay, ta heqim këtë. Okay, e nderon Atin duke e zbatuar ligjin. Se në fakt është shkruar për shkakun tuaj emri i Zotit, okay. Ja, e kundërta. Tani, një pyetje unë bëj, ti e zbaton ligjin? Që emri ti të nderohet, të lartësohet, të madhështohet në jetën tënde si shkenga tani lavdimit tënd e psalmit. Që emri tënd të lartësohet nga lindja, në këtë rast e diellit deri në perëndim të tij thotë, që emri tënd të adhurohet, të nderohet, të lartësohet. Po si, jo këngë që bën Nathaniel Bassey, apo që po kemi sfondin që ka këngën e tij. Nigeriani. Jo duke me emocione, sepse dëgjojnë edhe çfarë Teofilo sonde, që do të dalin nga palishmëria. Ka një zë të mrekullueshëm, por nuk është vetëm çështje buzësh. Që emri tënd të lartësohet, po si, sepse Nathaniel Bassey me Teofil, me të tjerët që janë të denominacioneve, nuk zbatojnë ligjin, nuk do t'ja dinë, me të përmendur ligjin, thonë, shikon ti, apo ja, ai Krishti, ai shkon e Galatasët.
Shko në Galatasët, do të vëmë në Galatasët për çfarë? Që kemi vajtur në Galatasët dhe i kemi dhënë përgjigjen edhe në Galatasëve. Të vëmë në Galatasët që të heqim ligjin të blasfemojmë emrin e Atit? Ja, realisht shkrimi, vllajta kthej pak më përpara për të thënë si nderohet Ati, duke zbatuar ligjin dhe për shkakun tonë, ligji në këtë rast kur lartësohet emri i Atit, lartësohet dhe nuk blasfemohet. Drita e, ja po e pam në Mateu 6. Drita e trupit e syrit e thamë, në qoftë se syri yt është i pastër, gjithë trupi yt do të jetë i ndriçuar. Trupi është i ndriçuar tash nga se vlla motër, nga fryma e shenjtë ndriçohemi neve çdo ditë. Si vjen fryma e shenjtë? Fryma e shenjtë nuk banon në një person që shkel ligjin e Atit. Ka shumë dhe që kanë hyrë në beslidhje kohë më përpara. Por fryma largohet kur neve shkelim ligjin e Atit vazhdimisht dhe masandaj ndoshta normal që Ati para se ta largoj frymën e shenjtë, të ka sjellë persona. Po flas për ata që janë të beslidhjes, nuk po flas për protestantët. Po flas për ata që kanë kuptuar që mëkati e shkeli ligjin, mbanin ligjin, por ka shumë prej tyre që kanë mbajtur ligjin dhe masandaj janë gënjur sepse nuk ngulmuan në ligjin e përsosur të lirisë. Kur nuk ngulmojmë, atëre ngulmon i ligu, ngulmon diçka tjetër në jetën tënde. Se ajo është ngulmimi i vazhdueshëm, që fryma ngulmon që ne të ecim në drejtësi, në urdhrimet e atij ligji. I ligu ngulmon që ti dhe unë ta shkelim, prandaj ngulmon çdo ditë si një luan vëmbullues, thot Bibla. Dëshiron ndonjëri të përpije. Dëshiron ndonjëri të përpije. A ka përpire shumë? Po, ma patjetër që ka përpire. Shikoj të djathtën sa ka përpire. Ndër shekujsh. Sa ka përpire. Dhe ka që vështirë është ta kthesh masandaj palishmërinë në drejtësi, heq të dielën, sabatin, fillon praktikon festat biblike, fillon mban ngrenjen pastër. Por e di pse? Sepse nuk ka ndodhur ndriçimi. E të ndalosë shkelu ligji. Ne dalim me Bibla, bëjmë foto, ne dalim, po fjala jote, fjala jote, cila është fjala atje në Psalmin 119? Cila është ajo fjala? Ishte ligji përsosur, që duke ecur në ligjin jemi pa njolla. Psalmin 119:1. Pse vëlla i thot këto gjëra, që i them hapurazi? Sepse kjo është bisha e Romës, që ti të mos jesh pjesë këtu në portokallia, sepse përfundon atje, në fund, në liçen e zjarrit. Prandaj Ati po thërrejt, edhe fryma e shenjtë thërrejt, si në Zbulesa 2 dhe 3, që përbenë masandaj pendimin nga shkelit e ligjit, që ishin adresuar 7 kishave që ishin 12 fiset e Izraelit që ishin në krahinën e Turqisë së sotme, atëre që ishte Azia, Bitinia, Kapadokia, Galatas, Azia e vogël, që qush atëre, që ishte perandoria romake, krahina, që ishin 12 fiset e Izraelit, kisha e parë, që Mesia adreson në Zbulesa 2 dhe 3. Çdo njeri merr vendimarrjen e vet, ku do jetë. Ku do jetë? Se ne mund të shpëtojmë veten tonë me praktikën që neve bëjmë çdo ditë. Po çfarë un kam besimin, si ta shpëtoj veten time? Veten tënde po, të ecë me frikë me dridhje për shpëtimin tonë. Tha vetë apostulli, në emër të Jashuas. Do vi koha, mikrofoni do buçasi në emër të Jashuas. Do buçasi. Tani jemi, sepse ke akoma ke frymrat e Jezabelit që më thonë citoni. Ato gjërat online mos i ndiqni. Po do ndiqim Kenetekin, ndiqim palishmërinë, frymrat e Kundulinit, që e njoh ata ambient shumë mirë, se isha pjesë për 8 vjet. E ka shkollën në Tiranë. Më thëndaj, shikoj një parpalitjet e tyre në Amerikë, këmbët më thëndaj përpjetën në ajër, që qeshurat pa fund të frymës së Kundulinit, që janë mësimet i kam bërë që kur dola, që të tregoj videon, nuk e dia do ta
tregojmë atë videon vrapo, si qeshin ata që bëjnë yoga dhe si qeshin karizmatikët dhe quajnë e qeshura shenjtë. Vërtet? Do ta tregojmë atë video, është mirë ta tregojmë atë video. Ja, ta shikojmë. Kam një moment, sa ta... Okej, ja ta hedhim, jo ta hedhim, më falë, do ta gjej unë edhe do ta hedh këtu, mas ndaj që ta shikosh, me që citovi vllai këtë gjë dhe mas ndaj për ta sa gjëra ka ndodhur, sa gjëra ndodhin. Jo se mas ndaj ke reformistët, ja shikon ata, reformistët janë të zaptuar nga neoplatonizmi i Pitagorës me palishmërinë e tyre, nuk janë ndryshe gjërat. Kemi adresuar djegjet e Calvin mas ndaj në Gjenevër apo gjëra të tilla. Ai, sa gjëra ka që janë mbajtur penj, popujt, hombe, gjenerata me radhë. Ja një moment sa ta gjej atë video. Që ta bëj gati, mas andaj do ta ndaloj për një moment këtë, ja dhe. Që ta shikosh ti për gjëra që vllai po flet, sepse janë shumë, apo lovi, apo gjava, apo sa do të ekspozojmë të gjitha, apo piranjat, apo Greqia, apo Nigeria, do dalin të tëra që ti të marrësh jetën e përjetshme për të hyrë në bestidhje, sepse akoma nuk ke hyrë në bestidhje. Ja ta shikojmë. Ja ta shikojmë atë video që ti do alarmohesh. Ja një moment. Jo, më falë, ja, një moment, se gjem hapur e kështu. Më falë se nga që janë në gjërat në... Okej, ja një moment, sa ta futim në aktivizim. Okej. Të shikosh dhe vetë. Një sekundë. Ja ku ke personin në fjalë, Kenneth Hagin, që ishte në lëvizja e besimit në 1900-ën, edhe në çik më përpara. Tani shikoj të qeshurat dhe si do jenë masandaj dhe si realisht bëjnë dhe frymat e tjera. Ti do të shikosh vetë. Okej, kjo është në çik ndryshe, tha, po çat bën, tha. Okej, si që nga ndryshe, ndryshe, po ta shikojmë këto gjëra ishin nga apostujt. Hidheshin kështu apostujt duke qeshur tërkohën dhe kem masandaj përpjetë. Bënin gjëra të tilla. Mesia shkonte në përfshatra qytete dhe masandaj apo ai rrëzimi është do të vraposh për atë rrëzimit që bëjnë venduar dhe persona rrëzohen. Unë nuk e vend dyshim që një person mund të kapet për momentin dhe përgjunjëzohet apo në atë moment bie për tokë dhe lavdëron atin, apo si i shkonin Mesias në këmbë për të adhuruar, por nuk vinte duart Mesia dhe njerëzit rrëzoheshin. Po të rrëzohesh, masandaj... Okej. Shiko të qeshuat. Shiko të qeshuat që i dëgjoni. Ndoshta dëgjoni, dalta të ngri pak zërin. Thoroughly scriptural. But the whole... Unë tha, fillova mirë, tha, dhe ishte një shërbes të mirë, tha, ishte tha, tërësisht në Bibël, tha, ishte me detajet, tha, por, tha, tani, tha, dhe shiko se e quajnë frymën e shenjtë. Por, tha, frymën e shenjtë, më kapi mua, tha, got hold of me, kapi tyne, po çfarë të ka kapur në atë moment, sepse nuk shikojmë apostujt që ti kapte, që qeshur, shiko, avash, dale. Amen. And I learned a long time ago to follow him. Shpjegon si, më thënë, vajosja si pas tia. All right, we'll see what we can do here.
Okay. Super. Okay, kështu bënin apostit? Opa, e pe gjuhën? Ajo gjuha është një gjuhë që lëviz. Po ta shikosh një kafshi që mos andaj ka nxjerr atë gjuhën dhe fut më njëherë. Është prap, janë manifestime edhe në trup që shumë njerëz duhet. Vlla motër, ishte Mesia duke shkuar në për sinagoga dhe për në qytete fshatra duke bërë kështuja? Për ju që jeni të karizmatikës pentakostalet, sepse e njoh, sepse jam karizmatik vetë, po jam me zell ndaj urdhrimeve të ligjit të Atit në besim tek Mesia Jeshua. Bente kështu Mesia? Dhe për punë të folës në gjuhë, sepse kemi folur për 8 orë rresht, jo njëherë. Po nuk do të thotë sepse njëri person, pasandaj duhet ndalluar ato gjuhë të kujt janë, por ka një strukturë, pasandaj kur fliten gjuhët e panjohura për interpretimin apo jo, ku fliten. Por bente Mesia Jeshua kështu? Okay. Dua dhe psh. Okay. Okej, më kapi tani, më kapi, po më kapi, po normal të ka kapur, sepse kur një person nuk di çfarë është pendimi dhe një person që ka qenë 40 vjet në shërbesë dhe i lartësuar në Amerikë, kur nuk ka marrë akoma ndalimin nga shkeljet e ligjit dhe ne jemi futur brenda, apo ke Dick Hernandez, pasandaj që dishepullin e Kenneth Hagin me frymrat e vdekjes të Kathryn Kuhlman, është e njëjta strukturë. Kathryn Kuhlman ishte në njëjtën situatë si punë e këtija. Mbante festat biblike që apostujt dhe Mesia mban? Nuk mbante. Mbante sabatin ky? Jo. Kishte kuptuar që mëkati i shkelje ligjit? Jo. Sepse po ta dinte që mëkati i shkelje ligjit, do praktikonte urdhrimet atë ligjit për të qenë pa njolla, pa të meta siç Mesia eci. Që pak të gjatë, po. Le të shikojmë. Vazhdona e këtu, shikoj tani. Shu bënin apostujtë? Më fali, ky ishte Pietri. Ishte Pietri ai? Apo ishte Gjoni? Me motrat pasandaj që takonin në për sinagoga ishin kështu, duke shtrirë pasandaj për tokë. Se këta i quajnë, këta janë besimtarët që i quajnë. Shikoj transmetimin e frymrave. Një prekje, tjetri pom. Shikoj. E shikon manifestimin e frymrave? Një ta prekur ai transmetohet. Kur vend duart, kur të vë dikush duart, ke kujdes. Sepse prandaj janë vend duart në Tiranë dhe vjen masandaj dhe shikon njerëzit që duhet ishin me vllajin, por jo vlla, tha, nuk do ta di, tha, unë për besimin më, tha. Vazhdojmë. Si të cejnë demonit këtuja. Ndërkohë kam përkthyer që fruti i frymës është dashuria ndaj Atit, zbaton urdhrimet e tija, gëzim nga fryma e shenjtë, që të jemi gëzim, por nuk jo pa kontroll fare. Duhet të kesh paqe, se paqe të madhe kanë ata që duan ligjin e tij dhe asnjë gjë nuk të rrezon. Ndërkohë sa rrezime kemi këtu, sa rënie kemi këtu. Sa rënie fizike dhe frymërore se para më së ndaj. Besimi ndaj kujt? Besimi ndaj palishmërisë, ligju hoq. Normal që nuk ke vetë kontroll, dhe shikoj vetë kontrollet si nuk mund. Wow. Ku shtrieshim? Çu shtrieshe Mesia? Shkonte në sinagogë Mesia dhe vlla motë shqiptar, zgjoju në emër të Jeshua se je pjesë e këtyre akoma. Motër në Spanjë, dil prej tyre.
Dhe ti që je në voskopojë, dil prej bishës të Amerikës. Dil, sepse ai është me Romën. Prandaj bëjnë like, prandaj i takojnë masandaj në Korçë. L'alta kalojmë, më fal. Shikoj tash goditja prap. Shikoj manifestimin. Opa. Fillojnë frymrat. Shikoj si manifestohen. Shikoj. Tani, të lutem, shiko në frymat e okulte, demonike, si aktivizohen masandaj frymrat në jogat, në nazi. Shikoje. Shiko çfarë bëjnë. Ka janë altarët e demonëve. Shikoj manifestimin e saj nga frymrat. E shikon? Çfarë ndryshimi kishte pak më përpara? Asnjë lloj ndryshimi, është e njëjta frymë. Transferimin e fuqisë. Këta janë pentakostalët, janë dishepujt e Bethel Church, ke kultin e Bethel, masandaj në Kaliforni, ke Bill Johnson ishte njeri, dhe shikoj tash transferimin e fuqisë. Shikon Ranian? Ai ja beri dorën, si ja beri dorën përpara, ai tjetri ra. Ata supozohet që ajo ishte kishë, supozohet, ndërkohë nuk është. E njëjta gjë me transferimin e fuqisë që vjen nga i ligu, si në okultet që bëhen, si në altare demonike. Shikoj tash transferimin e fuqisë nga tjetri. E pse ja transferoi fuqinë ai? Ai e kapi, sa e kapi ajo filloi të dridheshe, e mori, e mbushi ai me frymra. Shikoni në vend tjetër. Shikoj si godet tjetrin. Më fal, ky është një tjetër. Shikoj Raniet. Shikoj çfarë fuqi. Ky është dishepull si ka ai, mos po vjen emri tani. Benihin. Dishepull. Ky është një djalë që është nga Argentina. Nuk e di se mbaj mend emrin Bison apo diçka e tillë. Shikoj tani kështu rrëzoheshin nga apostu njerëzit të bëshin shuk. Me të bërë, si që bën të gjaketën Benihin, dhe ky bën dorën, dhe Benihin bën të gjaketën dhe njerëzit, fuqia e frymrave. Në Romë ishte fryma e vdekjes që shtypi masandaj njerëz ku në koncertin e atij reperit që bërën. Dhe u shtypën njerëz siç janë Karen këtaja. Andreas Bisoni. Shikoj manifestime, shikoj. Opa. Shikoj se manifestohen frymat. Opa e qeshura. Hop. Shikoj. Opa. Aha, po normale? Normale. Ka dridhje, po nuk di që shkoj. Shikoj ky si transmeton fuqinë, shikoj sa larg tjetri do fluturojë nga kyja, që ky është një prift i demonëve, prifti i satanit. Opa. Me gishtja beri ati tjetri, tepe? Me gishtja beri. Dhe tjetri fluturovi. Ja ta shikoj me njerë. Opa. Apo kyja. Erzovi tjetrin largë, vetëm duke bërë dorën përpara, sepse në atë mënyrë ai po dërgon demonë që ta godasin. Kur bën dorën ashtu, ai po jep komandë demonëve për ta goditur. Dhe demonët godasin. Ke parasysh persona që ku ngrihen nga gjumi masandaj, po pse kam këmbën çik të kështu, kush më kash e ke çik të nxirë? Ha? Janë demonët që vinë të shkelin dhe të godasin. E lem vllamote se po të vazhdojmë me këtë folëm duket qartë, hapurazi.
hapurazi që ti të kuptosh që ka disa gjëra që nuk janë prej shkrimi, çdo gjë që ti ke marrë më përpara, zgjoju dhe mos vazhdo të shkelësh ligjin e Atit Jahue, mos e blasfemoj emrin e Tij. Dhe në atë mënyrë mos andaj do kesh mirësinë e Atit dhe për të hyrë në portat e qytetit në atë ditë për lavditë të Tij. Sa vajtoj dhe për ata njerëz që i ndjekin dhe mos andaj është shkolla e implementojnë në të njëjtën frymë. Në të njëjtën frymë në Tiranë. Po nuk flasim, pse nuk flasim atëre? Pse nuk flasim? Kemi dhe të njëjtën mbiemër. S'pa ju e kisha dhe unë. Pse nuk flasim? Po jo, ne do flasim me vllazëritë. Por me profetët e Atit nuk flitet. Normal që prandaj tha Mesia kur të flasin tha mirë për ju, tha, ndije thot se ka diçka që nuk shkon thot. Ja një fal moment motor çfarë e të shikojnë të përgjigjen dhe pyetjes tënde. Okej, po të ka ndodhur tani, besoj se më përpara apo jo. Sepse jemi lutur, kemi adresuar shumë gjëra, siç bëjmë ato lutjet mos andaj dhe por besoj që dhe mua më ka ndodhur vite më përpara motor, para thuaç 14 vjet apo 15 vjet kam patur vizitime hapurazi që kam parë akrepin, demonin. Po, më përpara. Kam parë kur më mblodhi natën, më shtrëngovi për ato 10 sekonda që nuk mund të flisja, pas me sy hapur, demonin lart në tavan. Po ishin vitet e palishmërisë, ishin vitet e paudhësisë time. Sepse ai demon vazhdonte të më ndiqte që në fëmijërinë, që në fëmijërinë. Nëse vazhdojmë. Tashmë është vonë, më vjen keq në emër të Jashua. Vonë, do adresojmë palishmëritë tënde, Satan, do adresojmë gënjeshtrat tënde, që populli im shqiptar bashkohet me të vërtetën. Mos na lejo të bijmë në tundim, mos na lejo, o Atë na mbro, sepse një person që dëshiron të zbatoj ligjin e Tij, Ati mos andaj do ta nxjerrë nga tundimi, sepse do ta fuqizoj me frymën e shenjtë për shkak të devotshmërisë së Tij ndaj urdhrimeve, dhe ai person nuk shkon në plazh tani, nuk shkon miqëson me të pabesët apo do jetë në miqësinë, do jetë së bashku, do fuqizohesh siç ju jeni tani me mua këtu, dhe po merrni nga fjala që ta zbatoni. Që ta zbatoni ligjin e përsosur të lirisë, jo vetëm dëgjues të ligjit. Ja një moment. Si ndim na çliron nga i ligj, lavdiatit, çdo ditë na mbron, na çliron nga palishmëria jone, që shumë herë vendoset nga mendja jone, nga frika jone. Lutu Atit vëlla motër, që të japi fuqi, të zbatosh urdhrimet e Tij, që të japi urtësi, si ti zbatosh, të çliroje, të mos të çojë mas andaj i ligu majtas djatha, sepse edhe fuqia dorës Atit të mbron atë mënyrë, kur shikon Ati që ke një zemër për të zbatuar urdhrimet e atij ligji. Duhet t'i falim të tjerët, po Ati ju që thot në qoftë se ju nuk ka falni shkeljet e ligjit që kanë bërë kundra teje, kundra Ati fillimisht, normal që do t'i bëjnë kundra dhe ju thot që Ati ju e qellor, thot ju fali edhe juve, dhe në qoftë se ju nuk ka falni gabimet thot të njerëzve të tyre, thot as Ati nuk do t'i fali juve gabimet, shkeljet e ligjit. Shkeljet e ligjit. Por thot edhe një person thot kur ai pendohet thot t'i fale. Po tani jo se një person akoma nuk është penduar për të ardhur ndaj teje, ti nuk do ta falësh. Ke të bësh me Atin fillimisht, jo me personat. Por atje ishte konteksti ku Mesia thotë që kur ata të pendohen, të kthehen dhe të mos e në këtë rast të shkelin me ligjin e Atit ndaj Atit fillimisht, se do vinë të kërkojnë falje ty, atëherë ti fali thotë, 70 edhe pafundësisht thotë derisa të vi unë thotë Mesia.
Sepse kemi të bëjmë me atin që na falin neve shkelit e ligjit tona, kur ne të falim të tjerët. E pama agjerimin, ose më këthy prapë në algjë. Jo më falë. A ishte pjesë saj lartë, okej, më falë, ishte pjesë që nuk ishte prekur që para. Okej, ishim në drita e syrit, drita në këtë rast e syri çfarë shikon, me çfarë dëgjon, syri mund të shikoj shumë gjëra, thot, ato janë shkelit e ligjit, prandaj na ka thënë që çfarë, të vendosim thekët në 4 cepat e rrobës tonë. Janë në thekët masandaj që ti vendos, që Mesia kishte, që ajo gruaja me sëmundjen e gjakut i prekur thekun e Mesias dhe me besimin e saj u shërua. Ne vendosim thekun në 4 cepat e rrobave tona, që neve masandaj kur t'i shikojmë në numra 15 në ligjin e Atit, thotë që ju do t'i shikoni, pasi syri do shikoj thekët që të mos shikojmë përtej, që sytë të tanë të mos shkojnë në shturje, në këtë rast në mëkat. Një ku kene ekran, do vendoshës brez pas brezi, që ligji Atit është i përjetshëm, thotë do vendoshës thekën në 4 cepat e rrobave të tyre, thotë, me një ngjyrë manushaqe, një thekë që ju do ta shikoni, do të shikojmë në thekët për të kujtuar në zemrën tonë, për të zbatuar urdhrimet e Atit Jahve. Kështu zemra jonë nuk ndjek sytë të tanë që na çojnë në shturje, kështu neve mund të kujtojmë të gjitha urdhrimet e Atit, që t'i zbatojmë në praktikë dhe në këtë mënyrë shiko do jemi të veçuar për Zotin tonë Jahve. Shiko thekët, çfarë bëjnë motër apo vëlla? Që vllai u thotë, nëse akoma nuk i ke bërë, duhet i kishe bërë tashme. Duhet i kesh vend tashme për të qenë ti i veçuar. Për kë? Për njeriu? Më thuaj. O pa Zoti tim, por me që qenë ka Zoti tënd, përse neve nuk i mbajmë urdhrimet e tia? Që thekët përcaktojnë identitetin tonë, që neve të kujtojmë në zemra tona, të kujtojmë, kur shikon thekët që ke vënë në rrobën tënde, kujtohesh për të zbatuar urdhrimet e Atit, kështu nuk mëkaton. Sepse kur vjen tundimi ti do shikosh thekët, jo të shikosh atë. Dhe kështu kujtohesh që përse i kanë vënë që të mos shkej ligjin e Atit. Dhe zemra tënde qëndron me Atin në atë moment, mediton tek ligji i tij ditë e natë. Se në ligjin, ky është ligji, numrat janë ligj, është ligji i Atit. Andaj neve veçohemi dhe nga rroba jona dhe në thekët që vendosim, që ti të mos të vi zor, po të ardhi zor ndaj Atit, në atë ditë nuk gëzon jetën e përjetshme. Ka thot vllai hapërzi. Sepse sot ka shumë zore që ju vinë dhe nuk do t'ia dinë për urdhrimet e atij ligjit për t'i zbatuar. Ti mos i pjesë. Duhet të tregosh veçimin tënd duke zbatuar urdhrimet e Atit, që është thekët në cepat e rrobave tona. Dhe i bën është në kanalin tonë në Zeri Mesias, kam bërë dhe video si mund të bëjnë në një farë mënyre. Merr disa fije të bardha dhe një fije manushaqe apo blu. Merri në një fije që të jetë hollë shumë të hollka, sepse ato më thëndaj, kur merr fijen e trashë bën të trasha. Unë lutem Atit që mos jetë një fjalë. Unë lutem Atit të mos jetë një fjalë. Ajajaj, sa vajtoj që neve, nuk e di, vlla motër për ju që jeni këtuja, në qoftë se nuk ka ndodhur në jetën tënde, ka diçka që ti duhet të pendohesh që të bësh. Para ti pagëzimit, sepse mbas pagëzimit ti duhet t'i kesh vend për të treguar veçimin tënd që ti çfarë po praktikon, sepse Mesia Krishti kishte. Për të treguar ti veçimin tënd. Veçimi tonë tregohet me gjëra që neve zbatojmë, që vëmë në praktikë. Për mua është një gëzim i madh që ti kemi. Ka disa vite që kemi. Dhe pa ato nuk mund të dalë. Pa ato nuk jam i zhveshur.
Jam I zhveshur nga urdhërimet e tia, sepse harroj masandaj, I kujt jam, çfarë do të praktikoj, përse kur na kujtojnë vene, sepse do ngatërohesh, dorën do ta ngatërosh njëra apo dy herë. Dhe unë lutem Atit që ti të ngatërohesh me urdhrimet e Atit në emër të Jashuas për mirë. Të takohesh, të kapesh, të lidhesh ngushtë, ajo është ngatërimi I mirë, që mos ngatërohesh me gjërat kundra urdhrimeve të Atit. Që një ligu mos na ngatërojë ndryshe. E kuptove motër? Askush nuk mund të shërbejë dy zotërinjve. Nuk mund të shërbesh Atit dhe masandaj shërben dhe palishmërisë. Nuk je në identitet të caktuar. Je me dy identitete që përbën pa atë jo qëndrueshmërinë, je I paqëndrueshëm. Sepse o do uresh njerin dhe do duash tjetrin, ose do qëndrosh besnik ndaj njerit dhe do përçmosh tjetrin. Ne këtu po flet masandaj prap, o do të shërbesh Zotit apo Mamonit, që është prap në një kontekst që po jep çik më detaje. Por nuk mund të si tha vet profeti Elia tha. Zgjitha, ku do të shërbesh? Do të shërbeni Balit tha apo do të shërbeni Zotit Jahwe? Dhe Zoti Jahwe na tha pak më përpara. Sepse kush foli këtu? Foli Zoti Jahwe foli. Ai ka folur për ty dhe për mua. Që neve duhet I kemi në vend këto cepat sepse nderojmë Atin dhe kujtohemi neve për të zbatuar urdhrimet e Tija. Kështu veçohemi duke zbatuar ato në praktikë. Ky është disiplizimi, ky është identiteti tonë. Prandaj po ju them thot nga ana tjetër thot mos u shqetësoni për jetën tuaj, për ata që do hani do pini, as për trupin tuaj, për ata që do vishni thot. A nuk është vallë jeta më me vlerë se ushqimi? Për kë jeta? Jeta e përjetshme ka fjalën, jeta tënde, ku do shkoj thot. Sepse foli për disa gjëra, Ati ka folur. Ka shumë gjëra që Ati ka folur, që Mesia po I fliste 12 fisëve të Izraelit që ata I dinin. Dhe po jepte akoma shtjellimin e ligjit të Atit, më në thellësi, më në detaj, më në një shkallë më të lartë të praktikës që ne duhet bëjmë. Nuk është vallë jeta thotë më me vlerë se ushqimi dhe trupi më me vlerë se veshja thotë, sepse trupi dhe jeta mund të idhen në liçen e zjarrit ku nuk zbatojmë urdhrimet e atij ligjit, tha Mesia. Tha ai që ti potencialisht beson, por do ta kesh të vërtetin. Vini re zogjtë e qiellit, as nuk mbledhin, as nuk korrin, nuk mbledhin në hambare, megjithatë Ati juaj qellori ushqen ata thot. A nuk vleni ju më tepër se ata thot? Nuk keni vlerë më shumë thot se zogjtë thot? Dhe secili nga ju me gjithë kujdesin thot vrapimin tonë që ne mund të bëjmë, a mund t'i shtojmë neve qoftë edhe një kubik të vetëm situatës? A mund ta përmirësojmë neve duke vrapuar me kujdeset tona? Jo tha. Atëre përse shqetësohesh thot për çfarë do veshësh? Kur thot dhe zambakët e fushës ata nuk lodhen dhe mos andaj Ati thot I vesh ata. Që thotë dhe unë pra po ju them se Shelomoni thot vetë me gjithë lavdinë e tij që kishte thot, nuk ishte I veshur si ndonjë nga ata thot. Dhe ka fjalën që Shelomoni thot pati mundsinë, por me çfarë thot pasuria thot I zuri syrin thot. Pastaj erdhi moraliteti se mori mas andaj mbi nuk e di, ishin 160 më shumë gra që kishte. Dhe e bene që të bine palishmëri. Nuk qëndrovi, tha. Nuk qëndrovi. Dhe nuk ishte I veshur si në një nga ata, thot, nga lavdia që ka lulje që ka kryuar Ati, thot,
Ai nuk u vesh me lavdinë, thotë. Tani, nëse Zoti e vesh kështu barin e fushës, që është sot, dhe nesër hidhet në furrë, thotë. Vallë nuk do të veshë më tepër ju, o njerëz besim pak, thotë, a thot neve. Ki besim të plotë, po thotë. Zbato urdhrimet e Atit tim, do siguroj për ty, dhe ta thot më vonë. Mos u shqetëso pra, duke thënë në mendjen tënde, në zemrën tënde, apo çfarë do ha, çfarë do pi, me çfarë do vishem? Sepse ta gjitha paganët, bota kërkon nga të gjitha këto gjëra. Ti thot nuk do ta kesh kërkimin tënd, thot fillimisht prioriteti, nuk do të shqetësohesh çfarë do ha, çfarë do pi, çfarë do vishesh. Sepse Ati juaj thot e di mirë çfarë ke nevojë për të gjitha këto gjëra, i di ai që ke nevojë. Dhe do të japi, po çfarë do të kërkosh, mbi të gjithas që ky varg nuk kërkon sot njeri. Para se të gjithas kërkoni mbretërinë e Zotit dhe drejtësinë e Tij. Zbatimin e ligjit të Tij. Kjo është drejtësia që na thotë, vlla, po çfarë po thua ti çan këto gjëra? Aty nuk po thotë gjë, okay, ta shikojmë vlla, e shikojmë së bashku. Okay, Romakët 2:13 çfarë thotë? Cila është drejtësia? Okay, Romakëve 2:13. Më fal. Romakëve 2:13. Kush është i drejtë ose drejtësia? Kush është drejtësia jonë? Në këtë rast e marrim dy vargjet. Okay. Ligji është i mirë, i drejtë, dhe i shenjtë thotë Romakëve 7:12. Dhe prapë në Romakëve 2 që shikon ti në ekran, çfarë është? Kush janë të drejtë? Janë të drejtë përpara Elohim, përpara Zotit, ata që zbatojnë ligjin. Se ka të bëjë me ecjen drejt, nuk po mëkaton, po zbaton ligjin. Dhe në atë ditë do ringjallesh, do të sfajsohesh në sfajsimin final. Fillo zbatoj ligjin e Atit, se mbaj besimin të plotë tek Mesia Jeshua, se ndryshe kush do të ringjallin atë ditë. Por këto gjëra sot masandaj përqeshemi, sepse po të besosh te karakteri i Atit që na ka thënë dhe ti bindemi atij duke zbatuar ligjin e Tij, që Mesia mbajti, kështu je pa njolla, pa të meta, në të mirën tënde të mundshme. Masandaj njerëzit sot shikon ti ke dalë, ka dalë kush tha? E di ti besimin që kam te Mesia Jeshua? E di ti besimin që ka në Ati Jahve për të zbatuar ligjin e Tij që na thotë një nga dishepujt e Tij? Nga apostujt e dërguarit e Tij. Dhe kjo do të jetë drejtësia jonë nëse do kujdesemi të zbatojmë në praktikë të gjitha urdhërimet e Yahweh, Zotit tonë, që na ka urdhëruar. Drejtësia jonë kur zbatojmë ligjin, urdhërimet e atij ligjit. Je i drejtë përpara Atit. Prandaj kur zbaton drejtësinë, kërkon drejtësinë, mbretëria ka ligjin e Atit që ne do ta zbatojmë. Atëre gjëra do të shtohen sepse ka thënë ligjin që kur po të zbatosh urdhrimet e këtij ligjit, thotë ligji për 3:28, të gjitha këto gjëra do të shtohen. E shikon ligjin e për 3:28? Çfarë bekime jep? Apo ligji për 37? Ligji për 37. Ja një moment, çfarë thotë? Besoj ta gjej se nga që kemi patur shumë mësime, por më fal, do ta marr nga interneti se di që nuk do ta dalë aty. Se harroj të fut në memorie në vete, por okay, ligji për 37, çfarë thotë për punën e bekimit? Okay, që në vargu vargu 9, që në vargu 9. Të gjitha këto gjëra do të shtohen. Dhe si shtohen, ja ku ta shikojmë ekranin bashkë. Që këto emrat pagan që janë futuratit. Ati ka emrin e Tij Jahve dhe Zoti është një titull, kaq.
Nuk ka emra të tjerë. Adonai po është prapë është sundues, mjeshtri, Elohim do thotë Zoti nga ana tjetër. Okej. I shikoj, prano, thot, prano, që Jahve Zoti yt është, po e fliste një popull që ishte në beslidje tashme. Prano, thotë që Jahve Zoti yt është Zoti, thotë, dhe është Zoti besnik, që respekton beslidhjen e tij dhe tregohet i mbar me çfarë deri në brizën e të 1000 të atyre që e duan dhe zbatojnë urdhrimet e tij. Ja një moment, besoj. So, pas kemi pak këtu. Okay. Kur është emri i tij vërtet, Jahve. Jo të Jehove në këtë rast, okay, ligji për të rirë. Po. 7 që famë që në 9 besoj deri në 15. Okej. Okej, vamo të shikoj. Kur respektojnë beslidhjen e tija, përse ja se respektojnë beslidhja e tija? Sepse zbaton urdhrimet e tija. Tu, ati është besnik për ata që respektojnë beslidhjen e tija. Por përgjigjet atyre që urrejnë, e kundërta e mos zbatimit, kur heq ligjin, ati masandaj godet dhe nuk vonon. Nuk vonon. Prandaj thot respekto urdhërimet, statutet që janë festat e tija, dekretet që ai ka thënë duke i zbatuar në praktikë, dhe kështu duke marrë parasysh këto ligje respektonin, zbatonin në praktikë, tani duke bërë këtë, kështu, dhe kjo flet volum në zemrat tona. Kështu duke parasysh të zbatonin këto ligje, respektonin, zbatonin në praktikë, Jahve, Zoti juaj, do të mbaj beslidhjen për të cilin ishte betuar dhe çfarë do bënte ai? Do t'ju bekojë, do t'ju shumëzojë, do t'japi frutin e tokës, të barkut tënd, grurin, mushtin, vajin, baktia jote do jetë pjellore, do t'jesh i bekuar i të gjithë popullve që masandaj nuk do të ketë misdistej asnjë burr, asnjë grua, thot, që në këtë rast nuk do kesh aftësi, thot, për të qenë në këtë rast që nuk mund të kesh fëmijë, thot, apo burri në këtë rast nuk do ketë mundësi të kryej marrëdhënie me gruan për të lënë shtazan, thot, ato gjëra nuk do ndodhin, thot, do jenë të frutshëm, thot, dhe baktia jote. Dhe Jahve çfarë do bëjë? Shikoj pak një situatë kaq të fuqishme. Jahve do të largojë nga ty çfarë do lloj sëmundje, duke zbatuar urdhrimin e Atit, sëmundjet largohen. Dhe nuk do të dërgojë mbi ty asnjë gjë të keqe. Kur nuk zbaton ligjin e Atit, dërgojnë gjërat e këqija në jetën tonë. Prej Atit që lejon Satanin të vitë nga godasi, sepse mbrojtja ka rënë. Prandaj mbrojtja bie kur neve nuk respektojmë beslidhjen e tija, kur nuk zbatojmë urdhrimet e tija, kur nuk i marrim parasysh ligjet e tija për të zbatuar në praktikë, beslidhja ka ikur. Dhe kur ikën beslidhja, masandaj vinë gjërat e këqija. Por do të dërgoj këto mbi të gjithë ata që të urrejnë, thot, nëse zbaton urdhrimet e ligjit, thot, atëre këto sëmundje, këto gjëra të këqija do të dërgojnë nga ata që të urrejnë. E di pse të urrejnë? Sepse zbaton ligjin e Atit. Prandaj njerëzit na urrejnë. Prandaj na godasin. Prandaj thonë fjalë se në momentin që sjell urdhrimet e atij ligjit, pasqyrohet zemra. Vetë, më thënë, të vënë çdo lloj emri. Ligji maliçi. Ai. Sa ligje maliçe ka vendosur palishmëria e bathores ka plot kalvinistë dhe luteranë që pasandaj nuk përcaktojnë urdhrimet e atij ligjit, ecjen në moralin e shëndoshëm, mesia ecje pa njolla duke zbatuar ligjin. Ja ku janë ndjekja e drejtësisë. Që gjitha ato gjëra do të shtohen, a nuk tha Ati që do shtoheshin? Dhe do të ndodhi që
ja ku ke. Shtimin ndaj gjërave kur neve zbatojmë, marrim parasysh ligjet e Atit, siç thashë 5 gjëra të fillimisht, se sabati, ngrënia pastër, thekët, dhenja në shtëpinë e tij nëse punon apo ke një ofertë që mund t'ja japësh Atit, gëzon zemrën e tij dhe Ati bekon dhe shumëzon masandaj çdo gjë që ka folur tuja si për shkak të legalitetit dhe besnikërisë që ai e ka folur të përjetshme. Por nëse shikoj vetë, sabatin praktikon, festat biblike jo. Ngrënien pastër praktikon, Levitiku 11, thekët I ke vënë, jep Atit të 10% të paktën, përveç se masandaj dhe ofertës, por se po punon. Dhe pastaj mbulesa në kokë që është për ju, motra, kur luteni profetizoni. Këto ishin. Mos u brengos prapër të nesërme. Sepse nesërme do kudeset vetë për veten e saj, nuk mund të ndryshojmë neve situatën tonë, vetë se ti mua unë mund të zbatojmë urdhrimet e atij ligjit, dhe kështu po kërkon mbretërinë, sepse për ta kërkuar mbretërinë nuk është shkelja e ligjit që e kërkon, dhe nuk është drejtësia ajo kur shkel ligjin, që përben mëkatin duke shkelur ligjin. Por duke zbatuar ligjin, po kërkon mbretërinë, planin e tij, vullnetin e tij dhe bekimet e tij vinë, por ato gjëra që vllai tha, I praktikojmë ne të paktën 5 gjërat, sepse sabati është gjëja e parë. Ke në vepra 18 ishin çdo sabat duke miqësuar. Pastaj idhujtaria duhet të largohet. Festat pagane duhet të largohen prej teje. Dhe masandaj imoraliteti, shturja duhet të ketë ikur, jashtënaluar. Nëse jeni në marrëdhënie që nuk përben beslidhjen dhe kryen marrëdhënie para martesës, duhet të pendohesh. Kam mendimin që ka akoma vajza që ti ta konsumosh martesën në atë intimitetin në ditën e martesës, apo ti motër me vllajin që duhet të ketë hyrë në beslidhje, prandaj e bera dhe mësimin martesën biblike. Dhe kam besimin akoma që ti vëlla mund të gjesh një vajzë që mbasi të kesh hyrë në beslidhje vetë me anë të ndalimit së shkeljes ligjit, të besosh tek Mesia, të pagëzohesh, që dhe ajo të bëjë të njëjtin gjë, dhe ka akoma vajza që dhe mund të jenë të virgjëra. Që ti ta marrësh dhe ta konsumosh masandaj martesën në atë ditë mbasi të kesh hyrë në beslidhje martesore dhe nga ana legale, dhe afrohesh ndaj drejtuesit që praktikon urdhrimet e atij ligjit, ka besim tek Mesia, të dy juve, dhe masandaj merret një moment, si thua, mësimi dhe trajnimi për punën e martesës, për gjërat që, sepse ai drejtues ka kaluar disa gjëra vetë, kemi kaluar disa gjëra, që ti të mos shkosh në ato gabime, në ato situata, mos I përjetosh në të mirën tënde të mundshme. Por martesa biblike është kur një person ka hyrë në beslidhje me Atin me anë të ndalimit së shkeljes së ligjit dhe besim tek Mesia Jeshua. Atë një martesa Ati biblike, çdo gjë tjetër është palishmëri. Do flasim dhe për punën e tyre, çik më në thellësi. Lavdi emrin tënd, o Atim. Folëm disa gjëra. Haleluja. Ky ishte mësimi për sot. Lutem Atit që të kesh marrë shumë aspekte, rishikoje prapë. Di që janë pak të gjata sepse nuk flasim, biles mund të vazhdojnë dhe kisha akoma zell për të vazhduar, por me hirën e Atit do kemi mundësi, siç thash, nëse arriti deri këtu, Ati Jahu të bekoftë dhe duhet të marrësh vendimarrjen tënde. Dhe për ta marrë atë vendimarrje tënde, në këtë rast, vllai të inkurajon, kjo qëndron në jetën tënde. Pendohesh nga shkeljet e ligjit dhe fillon të zbaton atë ligjin, sepse nderon atë pagëzimin për ta zbatuar atë ligjin ndaj Atit, sepse Mesia Jeshua nuk e anullovi dhe ti po merr mësimin e Mesias Jeshuas që ai foli ligjin nga Mateu deri në fund.
Dhe kështu merr dhuratën e frymës shenjtë dhe nuk e shkel, nuk mëkaton mbas asaj. Dhe siç thash, bashkoju në Korçë, në qershor, 12-13 këto 2 ditë, do jesh shërbesa live, jashtë, do vendosim asandaj vendin ku do jetë, të përcaktojmë akoma vendin, që është për të gjithë ata që përmendin emrin e Mesias. Bashkoju, eja në këtë rast, dhe dëgjoj, eja dhe dëgjoj. Dhe në Tiranë, në datën më përpara, në datën 7 kemi në Kashar, në orën 11, kontakto, flasim për çdo detaj, në qoftë se ke një zemër për lajmin e mirë të mbretërisë së vërtetë, që apostull lanë dhe apostull nuk lanë palishmërinë, nuk lanë blasfemimin, siç na kanë thënë neve, ligju hoq. Se po hoq ligji, blasfemohet Emirati, siç ka ndodhur dhe siç vazhdon të ndodhi sot në kombin tonë. Mos i pjesë. Halleluja. Lavdi emri të Ati.